Qeveria e Kosovës e ka quajtur vendim të drejtnismën e kuvendit komunal të Mitrovicës së Veriut për hapjen e plot për qarkullim të urës mbi lumin Ibër. Pas luftës së fundit në Kosovë, ura mbi lumin Ibër e ndau Mitrovicën në dy pjesë, në atë jugore me shumicë shqiptare dhe në atë veriore të banuar me shumicë serbe. Vendimi për heqjen e pengesave të tilla është një veprim i duhur dhe i drejtë. Kosova është e të gjithë qytetarëve të saj dhe ata gëzojnë të drejtën të lëvizin lirshëm në të gjithë territorin e saj, tha për Radion Europa e Lirë zëdhënësi i qeverisë përparim Kryeziu. Antarët e komunës së Mitrovicës së Veriut miratuan kërkesën për hapjen e urës me 28 prill. Lista serbe theksoi se ky vendim shkel marrëveshjen e Brukselit dhe kërcënon drejt për drejt paqen. Ajo kërkojnë nga KFOR, EULEX dhe përfaqësuesit e bashkësisë ndërkombëtare që me urgjencë të pengojnë zbatimin e këtij vendimi. Edhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić reagoi duke thënë se kryeministri i Kosovës Albin Kurti dëshiron të largojë serbët nga Kosova, duke shtuar se udhëheqësi i Kosovës dëshiron konflikte me çdo kusht. Në anën tjetër, Miroslav Lajçak, i dërguar i posaçëm i Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, theksoi se tani nuk është momenti i duhur për hapjen e urës mbi Ibër. Ura mbi lumin Ibër, apo rivitalizimi i urës, ka qenë temë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë për normalizimin e raporteve që ndërmjetëson nga Bashkimi Evropian. Palët kishin rënë dakord që ura të ishte e hapur për qarkullim, por në praktik kjo nuk ndodhi kurrë dhe vetëm një anë u hap për komsorët.